Tashë të përmendim ne një regull të cilën e përdorin shumë njerëz edhe japën një komentim më ndryshe. Për cilët thot prej Ibn Abdul Birr se Ebu Hanifja radiallahu anhu ka thonë idha sahha al-hadithu fa hua medhebi. Nëse hadithi është sahih, atër edhe ajo është e thot medhebi im. Në më thonë, me fjalë pak e së të zgjerojmë paket, si kur për shembull Ebu Hanifja të kishtë thonë diçka për një çështje. Dhe pastaj dikush e sjell një hadith të vërtet. Hadithi i cili, apo fjala e Ebu Hanifës, bie ndesh për shembull me këtë hadithin, atër Ebu Hanifja që ka thonë, idha sahha al-hadith, fa hua madhhabi. Nëse hadithi për shembull, është në sahih, ndërsa fjala ime për shembull është në kundërshtim me atë, atëherë normal se edhe ajo që thot hadithi është e mezhebi im. Domethënë, edhe ajo është domethënë atë që ndjeki unë. E tash, këtu pakës të ndalena edhe t'japëm një sqarim. Sepse ju e dini sa ata të cilët pretendojnë për bashkimin apo për kombinim mes fjalëve të dietarëve apo për ta zgjedh atë që është për shembull më e lehtë pa kurrë far arsye, pa kurrë far nevoje, ata e përdorin këtë fjalë më së tepërmi. Edhe mbështeten në këtë. Por s'ka dyshim se këtë fjalë kur e ka thonë për shembull Ebu Hanifja, të cilën fjalë Imam Sha'rani, ka një dietar shumë i famshëm ka qenë, Imam Sha'rani ju, e përcjell nga tut katërtit, do më thonë e përcjell të njëjtën fjalë se e kanë thonë edhe Ebu Hanifja, edhe Malikiu, edhe Imam Shafiu, edhe Imam Ahmedi. Të njëjtën gjë e kanë thonë, e kanë pas princip ata. Do më thonë, nëse fjala ime, kanë thonë, bie ndesh me ndonjë hadith të vërtet, atër ju ta dini se edhe ne e themi atë fjalë si pas hadithit që është. E tash, dietarët japën sqarim rreth kësaj. Thotë, nuk ka dyshim se ato këtë fjalë e kanë thonë, edhe e kanë pas këtë princip, por me siguri se nuk e kanë thonë këtë fjalë dikujt që është, që nuk merret me atë shkencë, me atë lëmi. Si për shembull, kur ndonjë shkencëtar i kimisë, apo i fizikës, apo i teknologjisë, për shembull, e thot diçka lidhur me shkencën, me atë disiplinën e vetë, normal se nuk ma thot edhe muaj, atë gjë. Po u drejtohet akranave të tyre, të ti, ashtu, akranave. Do më thonë, atyre që merën me atë shkencë, me atë lëmi, s'ka dyshim. Pra kjo nuk mban asesi që na përfshinje për shembull edhe neve kjo fjalë. Pra unë e shoh për shembull me ato paditurit e mia, me ato njohurit e cekura të mia, të pakta, e shoh se një hadith për shembull, po më erbe ki hadithi në kundërshtim vjen me fjalën për shembull e filon dietarit, pra ajo fjalë nuk ka peshë, jo. Pse jo? Se unë nuk jam ai që mund të kuptoj një hadith apo një fjalë të një dietarit. Pse? Se thot për me e kuptu, apo për me vazhdu, për shembull na që ka thonë, si ka thonë Ebu Hanifja, duhet të dish për shembull muhkemin, ajetet apo ajetet të cilat janë të qarta, prej ajeteve të cilat nuk janë të qarta. Kemi ajetet të qarta dhe jo të qarta. Du të njohesh për shembull mensuhin, nasihin dhe mensuhin. Bën vaki për shembull atë hadith që është sahih, në rregull është sahih, por është hadith i shfuqizuar me një hadith tjetër. Ashtu. Pra duhet t'i dish edhe këto.
Duhet ta dish për shembull, duhet ta dish teksti është am i përgjithshëm apo është e khas i veçantë, specifik. Edhe shumë gjëra tjera. Prandaj, gabimi i madh është që kjo fjalë domethënë të vlejë edhe jashtë akranave të tyre, domethënë të dietarëve të fukahave. Kjo asesi nuk ka të bëjë domethënë jashtë me njerëzit të cilët janë jashtë kuadrit të diturisë, të shkencës, të mujtehidëve. A u kuptom? Pra ne asesi, prandaj Imam Shahrani ju, edhe shumë imam të tjerë, edhe krejt dietarët thonë, nëse një njeri, këtu ndoshta do të habiteni, a kjo e vërtetë, e saktë është, nëse një njeri për shembull e sheh një hadith, edhe një fjalë të një dietarit që është eminent, kuptohet domethënë ose Ebu Hanife, ose Maliki, ose Shafi, ose Hanbeli, eminent, dietarën ime, eminento. Por këti, ma vështrimin, shkurt pamës, i duket se është në kundërshtim me këtë hadithin, ajo fjale ati dietarit. Dietarët çka thonë? Thonë, cilin duhet të ndjek ki person? Ki person thot duhet të ndjek fjallën e dietarit. Si be fjallën e dietarit, a jetën e Kurani një? Po, se Allahu Xhaleshanuhu në Kur'an thot fes'elu ahle dhikr, pyetni dietarët nëse ju nuk dini, ti nuk e dinat, ti nuk i di ato që i përmendëm, ajo është shkurt, domethënë, a është nasikh, a është mansukh, a është muhkam, a është am, a është e khas, a është mutlak, a është e ket, a është çat, domethënë shumë gjëra nuk i din. Prandaj, domethënë ti obligohesh që ta ndjekish fjalën e atij dietari sepse dietari e ka zbërthy. Se ajo çështje çka është? Edhe kur thot për shembull Ebu Hanife ose Maliki ose Shafiu, për shembull se kjo meselë o kështu, ai normal se i ka marrë parasysh domethënë kret ato gjëra. Por ndonjëherë ndodh për shembull që nuk i ka, për shembull, bon vaki për shembull, ai hadith nuk i ka arritur atij dietarit, për shembull. Nëse vërtetohet një gjë e tillë, por atë nuk mund ta vërtetoj unë. Ashtu, unë nuk mund të vërtetoj, po atë vërtetojnë dietarët e famshëm. E ato, atyre u kanë thonë, i dha saha el hadith, pra keni kujdes o ju dietar, o ju të cile do më thonë, vini pas neve, o ju mujtehid, nëse e shihni një hadith, se është i sakt, edhe fjala ime bie ndesh, atëherë do të thonë ju ndiqni hadithin se hadithi, do të thonë se edhe ajo është rruga ime, edhe ajo është me dhebim. Pra atyre u ka thonë. E jo për shembull atyre që janë mujtehida, që i plotësojnë këto ato kushte. Jo do të thonë njerëzit të cilët nuk kanë lidhje me atë ose ata të cilët mendojnë se janë mujtehida, në fakt nuk janë mujtehida. Edhe plot kina për atyre, dhe më thonë që nuk i plotësojnë kushtet e mujtehidit, a i mendonë se është mujtehid. Pra, por ka dhe diçka tjetër. Ka shumë mire përmend një dietar, thotë se ka mundësi për shembull, ju hasni bie fjale që edhe ne për shembull, për shatë ne në fillim i diskutojmë këto, i theksojmë kre këto gjërat, që pastaj kur do të themi për shembull se Ebu Hanifja ose Shafiu është bazuar në këtë hadith, por kjo është hadith, është daif, për shembull, themi. Te nuk duhet ta kuptosh se daif, pra ki këna mbështet në atë doptën. Jo. Pra ndaj e theksoj edhe këtë që tash do më thonë dhe ta përmendi. Ka mundësi që atë hadithin tash ne që e quajmë daif, i dobët. Te, ai dietari për shembull, te Ebu Hanife, apo Shafiu, apo Malikiu, se gjërat e tila ka ndodhë, dhe më thëmë, me çdo njërin. Për shembull, për një meselë të Imam Shafiut, e shef se ndo një hadith, për shembull, që është bazuaj, është e daif. A dhe të imë njërë thush, a, që, dhe më thëmë, Ebu Hanifës ma i vërtet, që nga i këti që të dobë, që, amë kumëton. Ne, pile, nuk duhet mirën e me ato, por, edhe dietarët,
Edhe ata për shembull duhet ta kenë parasysh shumë bukur, e thot një dietar, duhet ta kenë parasysh se ka mundësi, ekziston mundësia që tek ai dietar, ai hadithi për shembull të cilën ti e konsideron apo që konsiderohet sipas ulemave, të cilën e respektojmë ne, që konsiderohet sipas ulemave daif i dobët, ka mundësi që të ajtë ishte sahih. Në dy mënyra, si, ose për shembull ka pas transmetues veçantë tjeraj, të cilët transmetues kanë qenë për atë shumë të sakt, edhe konkluza ose i sahih është e hadithi, ose për shembull ndodh që ato persona që e kanë përcjell për shembull hadithin, bën vaki ne për shembull vlerësimi dietarëve kur është bose ki filoni është i dobët, për shembull ka ndonjë defekt, te ai dietari ka qenë, ai filoni nuk ka qenë defekt, nuk ka pas domethënë ndonjë farë mëngësie, a më kuptoni? Pra domethënë edhe këto gjëra. Prandaj neve, sidomos neve, nuk duhet të na brengos ajo se a kona hadithi i dobët ose kona hadithi ket ose ket në chat. Pra domethënë edhe ne pastaj të fillojmë edhe ti vlerësojmë apo ti nënvlerësojmë ato fjalët e dietarëve. Ajo nuk është puna jonë. Ajo nuk është puna jonë, por ajo është domethënë puna e dietarëve, që si i përmendëm, domethënë sa shkallë dietarësh kishim? 7. Puna atyre dietarëve është. A u kupton? Prandaj është pru vendim dhe ka ixhma, konsenzus, domethënë nga të gjithë dietarët e gjitha kohërave deri tash, se katër mëdhebet, domethënë katër shkollat juridike, cilën do prej tyre nëse e ndjek, dhe më thonë, atë nuk je jashta. Mendoj, nuk ka kur një farë problemi. Pse? Se dhe më thonë, çdo fjalë e tyre është e argumentume. Çdo fjalë është e argumentume, çdo mesele është e argumentume. Por, ajo që nuk bën, është dhe më thonë, ne të bëjmë kombinime. Pak marë për këtu, pak për atje, kompot, edhe? Edhe, kështu që pastaj normal, domethënë njeriu pse i merr ato? I merr për disa shkaqe. Shembull, më tepër. Ose për shembull bjerën sy më tepër. Ose bie fjala për shembull për lehtësim që nuk ka nevojë për atë lehtësim. A më kupton? Lehtësimi i cili çon domethënë në çvlerësimin e meseleve apo të hadithive të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Lehtësimi mundet, edhe ka hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thot kur është mundsu mu që të bëj zgjedhje mes dy gjërave, e kum zgjedh atë që është më e lehtë, por nuk flitet për këtë gjë. A më kuptoni? Tash për shembull që une po prezentoj për shembull një problematikë. Bie fjala ajo që ndalohet, apo ajo që nuk është në regull. Bie fjala, ta shemëll, unë e them, e ndjekin një mesele, për shemëll e ndjekin në shkollën juridika hanefite. Abdesin, për shemëll, me komplet me namuasin, regull. A dhe në regull, a dhe unë e pastaj, në moment, rëdhë gjak. Edhe unë qka them? Them, po mërë bë unë e kalojnë në shafi. Ashto? Bëhëm shafi. Në regull. Pastaj unë e duke ecë, a u kuptam? U bëna shafi. Në regull. Pastaj unë duke ecë, pa prejtë mësë për shemëll, apo në autobuz, apo në rrugës, zatek i dora ime për shemëll, me ndorën e ndo një gruas. Mu atër me shafi, mu prej shabdesi, ashto? Me shafi. Po, atër po bëhëm prap hanefi. Hëmë gëvdar. E, kjo është ajo që, në më thonë, është që ndalohet, si pas djetarve gjumhur. Nuk flasëm për ato të rallët që. A, hëmë gëvdar. Pse?
se kjo nuk është, domethënë kjo është keqpërdorimi i lehtësimit i fjalëve të dietarëve. Por un normal, nëse hasi për shembull një problem, për shembull jam Shafi, shembull. Edhe unë hasin problem se un çdo ditë për shembull udhtoj. Ashtu. Udhtoj me autobus apo ashtu është kushtet i kam për shembull në një qytet të madh. Detirohem që tipi për shembull në vende ku patjetër ka kontaktime të paqëlluara, ku më thon paqëllim. Edhe atëherë normal se kësa i thon lehtësimi i cili lejohet. A u kupton? Lehtësimi i cili lejohet. Ama jo, ai lehtësim të cilin do më thonë e prezenton pak më herët. Pra, për këtë ka thonë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam se nëse më jepet për shembull diçka të zgjedhë, do ta zgjedh që atë që është më e lehtë. A jo për me lujt, a u kupton? Ajo, do më thonë, vejnë sikur me lujt me shëriatin. Edhe që vlerësim shëriatit i bëhat. Në rregull.